Sebep që i kësë thonë më vronë djallin mua. Ka që një farhaj garëzije të kope. A këni atë fjallën, një plom njeri e shtatë plom seri. A i tu t'i shke të fulë. A e nuk është qika e bosh njokës. E kujna, qika kujna është pra? E jem jashtë ajo, e jem jashtë. E mërë djallin jem. Po bëndë gati nana marë të vorri. Fëmijëve kur për dhe dek ke nona, ishë shumë zërmi rritë. Aja është të folë shumë keqa dhe shumë lafet këqia është të folë për mu. Prej vrasës agimet, jam ftuf me krej qka është të më dhe tu. Besën zëtë që asë në menë që jene e kundë së më karo për ty. Prej këtuit janë dy fjallë, njona është e mirë, njona super e keqe. Na duhet më kalëzu të fort, e më kalëzu atyne që s'munë me në nalë. Mirë. Për fillim, ju të në më ngubër. Apo edhe, a pasha zërë të në më eshtë ndurë. O ti djali mirë, a thashë që në përruk të huj a mund mërdzu njerë jam i si hundë, po e s'ka përma. He mërë djali jemë. Po qështë se pas ke ngu fjallën as temën, as babës tënë hiqë. Po, venon, po. Po merë dhe i natë i shumë kër e bashkë. Ti e kapë moshën edhe i frynë zjami pisë largu. Jo, ve birë, jo. Nuk mund që ashtu se qaj zjarëm që i frynë qaj të djekë. Dhe po më tu që apo të mënarë, a pëshe që ja losu gjendë, kush e vrau djallin e Hasanit. Edhe? Do sa të mi. Ani, ani, shko. Lejën të amë bëtajat. Aloj, si të jashku të rejëri ditë. Ngo, djali jem. Mos ga po me ngu atë sali hajvanin. Non, edhe ju nonat që të fjallë për djemë në majet gungën si keni. Qësh për thamon për juve? Edhe ajo le të thot për fmit e vetë. A për din aj vla i saj. Aj harami. E kam lidh për vekë zë e cion s'gozon me mbo. O, nësa djoli. Shka e për të e bërë ka qërë? Gjatë qyrë dhe në me gjithë i kanë më le duqit.